të shihë për shëndet shëshmitëve, po është në për shëndet Matini, në për shëndet Fatosi, Muarremi, Labi, Mentori, orkestrën tonë shumë regullushme, kolegët e mirë shumë regullushme, e për shëndet honore tonë, Zotri Adini, dhe këta për ekstra. Po të kemo, si kurë atë, O ka pas gëzime knajsi, po të shene pojmo si. Thank you.